Përshëndetje për gjithë shikuesit e emisionit Ilbin Albana. Mirë se erdhët edhe këtë javë në emisionin tonë këtu në Radio Televizionin në Dugagjin. Këtë javë jemi në një qytet të Zvicrës. Jemi në qytetin e Burgdorf. Në këtë qytet kaq të bukur dhe të mrekullueshëm si shihet edhe nga pamjet, jeton dhe personazhi ynë. Ai që do e kemi këtë javë në emision që do diskutojmë shumë e shumë tema. Një personaj shumë interesant, një njeri me një karrierë të jashtëzakonshme. Në këtë vend kaq të bukur, pra në Burgdorf të Zvicrës, jetojnë shumë shqiptarë. Dhe më thënë, në rast se ju nuk e dini gjuhën shqipe në këtë qytet, atëherë nuk keni shumë shpresa për të ardhme. Pra, ne do ndjekim një insert të shkurtër sa i përket personajit të unë, edhe ta shohim se tek cila derë kemi trokitur sot. Këtë do e sjellim në familje të uja këtë javë.
sidur të kanë dhënë. Edhe janë akoma frymëzimimi, domethënë ku shoh dikon që zhgënjem nga individi, nga njerëz që a ka një figurë filmike në drejtimin tënd që ti ke pa film edhe të ka frymëzuar. Po, kjo është, të themi, do më thonë, kjo është Sylvester Stallone, filmat e Rocky, që që dim gjdo kushi, kundër Ivan Drago, Rocky Balboa, këto, Amerikan kundër Rusi. Për që e këtë frymëzim, edhe sot e sot të knaj, do më thonë, ajo është, atë e frymëzim im që më ka dhenë, do më thonë, këto filmat e Rocky. Në rrëp, se për më duke që je kam shërë, diçka kur për më thu që je konë shumë djali mje, pëse s'po më kalëzën që i kikpu të i reja të në për lagje tonën. Kalzon pak, se bashkë që kërra që i përgatitur, s'ka morë t'ju e kampioni, yeah. Për të s'më thonë që hajde ti, a si t'ka po djosh, mojde ka tani, po që ti. Tani me thonë që jam engjull, nuk jam engjull, ti jemi këshu me të sinqerë, se pra ndaj jam bërë dhe bokser, sepse që nga mosha e re, kam filluar të boksoj në lagje në vend, këshu që... Ha. Tani, a ka nërë mua në ku në erë të ti? Me thonë drejten, po ka nërë. Nuk ish... S'kish di që s'vishin 2-3, 4 nona në shpi dhe gjysha... Ku e lorë, pa ka rrit djallit, pa përse ka tu! Gjysha ndërko filloj të orore... A ne më ke u, në, no, që o shanishë... O po gjalli mirë, thoj është, ose shkon Zvicër, thoj është se s'duhem... A ne më ke nona, se përmë se ka të këtu më ne më... Në thonë drejten... No, trofë gjillidoni... Le që në nërë të thoj... Kurse di qka është gjillidoni, a dim di qka është gjillidoni... Kap një thoshte ju dhe rrif një ju, thoi, pse, qa ti bëjmë, thoi, shte nejë? Kush me tre, ty jo, no. Po, unë isha pak shu, tip. Ndjot, në shmojt, ka u. Kisha me rak, e kam pas që nga lindja këto, adi, kështu që... Në rrif, i marrë menoj atat logis, njoni është me një hungë, që ta që i përshëndesim, njoni e ka që përqame, i përshëndesim, ku të që në ndjekim. Pa tash... Që, a përshë, një parë formë, kini dhone dhe ju një parë rëndësia shumë veqonë. Që më kanë dimun, fa. E kini dimun, faktikisht stërvitja dhe e më kam kjo. Në thonë, pjesa e pare stërvitjes ka filluar që më fshatë, që që... A, atër të kanë kërë e budgetit të në Zvicër, ku i veq i gatshëm. I gatshëm isha, kështu që i... Themë sinqerisht i falenderoj gjithë shokët që kemi qënë pjesë, femirise... Që është i falenderim që i ki rejtë. Po tash, që më kanë dimun, me qenë kjo që jam. A, do më dhe... Më kanë dimur, më kanë stërvitu për të. Rejtë, tash, që po i falenderoj që i ki rejtë. Që më kanë bështet, që më kanë bështet. Kanë bështet. Që të s'ke të marru këti që në rejtë. Po thoi qaj që të rejtë dënë, do më thonë edhe një rejtë. Jo, unë i du gjithë, ta them sinqerisht, unë nuk ndjej knacimet madhe se kur shkën vendit tim dhe kur takoj bashkë dhe adetar, bashkë moshatar të mitë, që që është koha me mirë dhe me lumë tërë që kaloj unë kur jam në vendit tim. E këptaj. Sa shpesh shkën vendit tim? Nëri. Unë i shkoj shumë shpesh, sepse du vendin tim, po kur flasë vendin tim i përket gjithë trojevi shqiptarë, unë i sot jam Prishtinë, nëse shkoj në Shkup, Tetovë, Gostivarë, Tiranë, më thonë, gjithë trojevi shqiptarë, unë jam si në shpintime, kështu që shkoj shpesh dhe vizitoj. Ka drejt njëri, a ma shpesh shkon në Gostivar, a shkon Tiranë? Tani... A drejt kalzon. Tani... Unë kam edhe nusën nga Tirana dhe unë, normal që më tërhek pak... Për që ta e më ka dy veti, për që ta e më ka nuk du të aluj rolin e atë fortit, kështu që tani... Dhe ndi grus të hek vata, që të bërë? Unë të kuptoj që ekipër dhe ty në shku, do me thonë ekipër obligim. Dos do vla duhet është. Dos, a di pse se e njës nga prej vetit unë. A të më thonë e pas këti. Edhe unë e shkoj në shku, dhe këshu që jena bajanok, ba. Këshu që shi e bajanak a u lodhe. Vëllë i mos vej. Që shi e apo gju me papuqa me që ka po gju. Tërë flasin me vonë, tragoj vla. Sekretet, rujna zot, gratë sotit, ha? E mund ka qëllu e shkodrë, ti të rronë, hajde ma e bute, e jam jam maluke. O vla, një gjion ato, hiq. Se ato mushka që gjuën që ashtu vla, ruhë shumë, do të me ruhë me këto. Në rrinë, e ki bashkëshortja jote, që është me profesion? Kam baru Akademinë e Arteve. Rrjedh nga një familje aktore, në fakt Vasilaq Vangjeli, një aktor i madh që ka luajtur në shumë filma në periudhën e monizmit. Po deri ditën që kam a mundet pritsinë një oftin rim boksit ajo me pjesën e artit, domethënë me dramaturgjinë, me regjinë e teatrit, me të tjerë. Qysh ndodhi? Kjo është award ajo me po ty, tu. Jo kam shkuar me po me thon drejtën, po kjo është kjo për mua kur
jam mësuar nga të kaloj prapë te filmi Amnërsemi kur thotë Zoti prokuror, po rasti është mbreti i botës dhe kjo rasti si shumë jam takuar me gruan time me një shfaqje, kështu që jeni familje të mrekullueshme. Ditën e po, shkëlqyr Zoti, falenderoj Zotin, po po. Që ke vo. Tu ka filluar ndoshta piknisja e bashkimit trojeve shqiptare. Domethënë fillojnë martesat nga këtë jam dhe kështu që ndërmjet neve shqiptarëve që mo nuk ka as do të ketë më kufi, jo absolut. Edhe unë jam i lumtur që e kam marr për Shqipërisë, më thon drejtën. Jo absolut, kështu që ndjem shumë i lumtur. Ke tre vajza? Po. Me jetë. Faleminderit. Si quhen? Po të fillojmë, e madhe është Melisa, e dyta Leona dhe e vogla Zhevajna. Kush e ka vënë emrin? Cilët janë vënë ti e cilët janë vënë dy? Për mua është Melisa i mbretëresha, kështu që ti rajon. Melisës ti a kanë gjetë emrin? Po. E këtyn e dy janë garantuar. Tani kjo për mua është gjithçka Melisa, këto tjerat janë zemrat e babit, po emrat janë i kemi zgjedhur bashkë. Po Melisës e kam vu. Kjo që Melisa e kam vu ve. U dhe gjatë të sigur, pjesa tjetër është e mëqme. Tjerët e kemi diskutu, kështu, po, po. Si me diskutim pak edhe me imponim, në është... E po të shëtë e kemi diskutu pak, kështu. E një një se vëtu me të nga su. Meri, këti pak bisedhe në regjona tjera. Ka pas në një moment gjatë karierës tënde në rrë që nuk e keni vetën, si të thush, të përgatitur sa duhet për me vazhdu tutje, apo gjithmonë jeni i frymzuar për me vazhdu më tutje. A ka pas, du me interesu pak më tepër pjesën e një boksirit, a ka momente tila që thot nuk jam vlen më marrë me këtë boks ose? Jo, akoma jo. Në momentin që unë do të ndjej atë, do të vardhë dorezat në gorë dhe nuk do të vazhdoj. Ndjem akoma shumë i freskët. Kam akoma për t'i dhënë këtë sportin, kështu që do t'a vazhdoj. Sa ja vlen më morë me boks? Qarë edhe si e ka më morë me boks? Si e gjykon ti? Është një sport shumë i vështirë, shumë burëror, po donë shumë përkushtim, do më thonë, donë shumë seriozitet, shumë punë, do më thonë, duhet ajtë shumë punë sa që është vështirë, çdo kush t'a përballojnë, pra ndaj është një sport. Është sport shumë fisnik, po dhe shumë i rëndë. Do më thonë, duhet shumë me punë. Do më thonë, ti tu që ja vlenë? Absolut që ja vlenë, po edhe, nëse njëri e kapë me seriozitet. Edhe pse i thënë hunë t'a petë më morë më t'ha? Po kjo është pra që të shtynë ty me borë dhe më shumë. Me shtynë, kja duhet me shtynë mrapa, jo për para. Jo, kjo është gjëja edhe me që të shtynë për para, që të motivonë. Është një frymëzim jashtëzakonshëm kur e di që do të përballesh me dikën i vetëm në ring për shembull dhe... Po, ajo është... momente për shembull që ti thu që këko me më rej, a ka në moment? Që e menon? Jo. Unë kam boksuar me 5 kampiona më të mirë të botës, dhe më thëmë 5 kampionat të botës dhe ta them sinqerisht të gjithë, dhe më thëmë parandeshe, me kanë kemi boksu, po kur, dhe më thëmë, mua shpirtrisht dhe moralisht së më ka thyra jo, dhe më thëmë, kam qënë gjithë moni i motivuar, i vendosur, i gachëm, dhe më që bat fajtion me gjdo këndë dhe gjdo kujtja kam bërë jetën e vështirë në ring. A kina e moment interesant që të vjen me kesh për shamu që ka të ka ndodhë në ring? Një moment që ty të bën me kesh, dhe më dhe një që të kujton pjesën profesionale, por që të bën me kesh. Pa them si ndërës... Shka interesanta, mund është me... Për me... Dishka për me tjesh... Ska aty... Ska vla aty... Aty o luft... Me kajt mund është... Aty o luft që ska... Nuk i takon e e kajt që mund të ketë dishka me kesh, aty është... U përshemë nga ndërhime edhe prej publiko që ty të ka... Që nëj fjalla... A ka nëj fjall që kini që t'ka vartë... A përde me kesh... Ose di kam. Ose në ai moment që e ki po kundërshtarin ti me një pozicion caktum që t'ka bo me kesh ose? Kjo pjesë mund të them kur kam boksuar njerë me David Hyde, dhe Herbie Hyde, një bokser absolut, kampion botën peshat super trendo. Në vitin 2008 mos ka boj, kam boksuar në Ankarat e Turqis. Dhe në matjen e peshës si kur u kacafytën pak me njëri tjetin si që kanë këto anglezet, afrikanet pak do shatë pjesë e shohë, su pelqenë atyre, mua filloj me më provoku, thë ti thë Karlë, tu thë me boksu mu, thë shpo, thë shumë që të bëjt u jetën, thë shumë të vështirë, thë shpo, prit thë shderi nesër, thë shio, thë shmomente, këshu. Shio e një herë që? Po këshu,
me spontanitet, me si shakaj atër. A vjë revoltua dhe më ofru kësho afrë dhe aty, normalisht unë me stafin ti maj me ti dhe sa nuk u konfliktuam në atë pjesë dhe aty filloj. Dhe filloj me të ofendime dhe vetëm aqë që thash, është ore thash. Bonjour më këtu, thash se në ring, thash, brenda sekundat e parë do të apurtish dy shemenjë, thash. Po kështu dhe nja thash, se kur s'ma kështë më mrejnje që ndodha e... Aja të veqjola, aja të edhe në i shojt e kështë shqiptarski. Ja ta, nuk jem ka të tipa që shajt, ta funksin të njështë. Po kështu... Që, edhe kur ta plasin muzë në bojnë, da e beshë... Po nëjerë të është... Ja shu shqiptarë që në bojnë. është pjesë edhe jo... Së mund t'i mohojmë gjitha, po... Aty për atë moment, jo dhe... Ajo ndodhe në fakt. Në 10 sekundat e parë, arrita ta hevë në tokë. Pas e një gjati 12 raunde... Po vas vetëm, aty nuk e besoj as vetë vetën që një person i tillë... Për të dyshe me... Pas me kulumëria... Po kështu tjera diçka të veçanta, jo. Luft. E kom edhe i pytje shumë të rëndësishme. Kjo është një nga pytjet më të rëndësishme që e kom menu prej kona. Kom po në stërvitje, më thonë, kom po me gjoks. E kena po kërturaj. Trupin a e ki tonin, a e ki Photoshop. Dhe unë jam, unë jam kuj që jam, s'kam komplekse. A e ki Photoshop, a e ki bëhë kështu me montaj, jo, trupin jo. A e ki tonin. Për kësë parë nuk e di qëka është Photoshop, fotomontaj... Photoshop është për shambull kur ti, apo dhe, kur i monton kejt trupin jo, që shikishtu jo, me foto jo, mërë. Ato jo, kena lënë VIP-a dhe... Okej, okay, no. Unë në operacion plastik? As ato jo. Ju se ka qukë si i e ko gjarë jo, shto? Kështu operacion e kam plonë trup, kështu që kam fyre, kështu po no. Jo, kështu di qëka për... Jo, se e ki i gjumë si ko gjarë kështu? Ja, po tash... Operacion? Nga mosha... që mbaj mendu një më stërvitje, kështu që janë gjithë naturale. Nërisë, unë e di që e kita atyre pak shumë serios dhe unë me qëllim po t'i bëj këto pytje, sepse e di që në traditën të unë shqiptarit nuk është. Unë e qka të thomë këtu, ti ki me thonë, okej, okay, se jo më shvetonë. Ja ta është, jo vla unë, bas mërë me ta prish, ha? Shpritëzo, pra, shpritëzo këtu. Jo e më ka e shvetëzo, ka të thomë, unë ave që shoha kur të nolin kamirat. Ja, garanci, kreshni. Jo, këshirë, a linë t'i morim kamirat, dhe i kem për Balkan. Ja, ty s'ko, tash, po në shpinë time, jetë gjithmonë shumë i sigurt. Masi jena edhe në shpinë. Edhe jena në Zvicër, kush është ushqimi jot i preferuar shqiptar? Unë nuk ta them për ty, pasu. Nuk them që vërtet ta them sinqerisht e dua shumë, po nuk jam gato tipa që zgjedh shumë. Jam njëri që çat vjet në tavolinë jam nuk jam gato që për buzën. Çfarë ushqimi preferon pra se më dalim në boks me? Normalisht tani, jo, tani kur jam në fazën përgatitore, domethënë 4-5 javë të fundit normalisht që duhet shikohet edhe pjesa ushqimit është pjesë shumë e rëndësishme. Po absolut, domethënë për të përballuar shërbimet e rënda duhet edhe ushqimet të jenë ushqime të caktuara dhe aty normalisht jam pak më strikt, po përndryshe jo. Basulski hangën e pra se më dalim. Jo, para meqëve jo, po kështu si zakonisht që tradit. Kisha përbëzu me homers. Do të me përvu një. Di pse, se unë mundesh me përdore edhe si arm ndim se kundër e po tash. Dhe më thonë, ka momente që më besoj që në gjitharët mune me mi qitë në KO, edhe me një gjurë që të letë, edhe me ndimin e pasurit. E tash, mirë që më thejt, pra ta provojmë mirë, a? Këshilë, e dashë shikusë për jabi, vetëm këshilë. Shumë falimderit, këshilë. Ti e din papi i provojmë. Se këna provu, po. Ta provojmë dhe këtë. Nëri, masi jemi të kjo pjesë a humorit, na do shkojmë pak me një kronik humori, edhe do rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne, kthehemi pas pak. Përshëndetje, a unë lotë, që është kalut, është që jeni, a jena live në Facebook? Faleminderit. Pra, e fillojmë këtë konferencë të jashtëzakonshme, edhe konferencë për media. Përshëndetje gazetarë, përshëndetje gazetare, përshëndetje isione qeverisë Kosovës, përshëndetje qytetarët, përshëndetje krejtë gurveqartë, këta që janë që janë ndjekën, që janë ndjekësa tonë të regullët në për...
rrjetet sociale, krejt ata që ka, jenë kam njekin tek website jam, dhe me thonë tek faqja ime zyrtare, ju lutem vë një share dhe vë një like sa ma shumë edhe koment, shkru një rës vetë. Fajnderit. Përshëndes krejt stafin diplomatik, i përshëndes isionet, njëkosisht falenderoj edhe koalicionin qeveritar që më ka veshu funen. Ka qenë një vit i mirë, ka qenë një vit i isionet Kosovës, ka qenë një vit i fraqese, nuk e di për juve, a ka qenë mirë, ba. Për mu mi thonë drejtër, ka qenë shumë mirë, si më konë kryministër këtë vit. Fajmjerit, do me thonë, është një fraqes i mirë, i kësaj qeverie dhe i isionet. Mendoj që një nga progreset kryesore që ka ka vohë Kosova, e që një kosisht përshëndes edhe Serbin, kuda që janë, i përshëndes me taksen 100% edhe deri sa të na knani kongën e pavarësisë, do me thonë, nuk e kena nërven me hek, do me thonë, kjo jetë taksa 100% vazhdan deri në njohje reciproke të Kosovës. Pytje nuk e një u kry, fjallinë, fajnë. Kurse, saj përket, një fjesë tjetër shumë që do vinë 2019 është ne si qeveri kena avo një projekt propozim që t'i dorëzojmë parlamenti që në vend të pshëshe plazmas që në kanë, ne t'a zavendzojmë me pshëshe tamel edhe me pshëshe kosh. Do me thonë është një ligjëri që do vi për gjithë nanat që ju kanë jafë mive plazma keksa. Deri sot, një fraqes tjetër i rëndësishëm edhe që duhet më falendru, fajmënash Amerikën, nanën Amerikë, e duhet në fartë, i përshëndes, kuda që janë, është ushtria, do më thonë, ne kemi ushtri, ne kemi djemë gjatë, kena djemë shumë të mirë, mashallë, jo ku prek në hunës që mundi edhe mjë rafësish, faktikish, unë e kom propozu fër ushtrin që ata kuda që dalin, gjdo marshim, me pas ka një thelb me huder me veti, mos me në heradi kush më si, se janë tri, edhe dyshi që ka u kry. Shaj përket fjesve tjera edhe gjona o tjera, mendoj që qeveria jonë edhe qeveria e ime është kritiku shaj përket një pjesë të zëvendës ministra. Por unë du t'ju them qytetarve dhe ju media që në duke pas parasysh e kam një 137 a 6, niko nuk e di sa janë sakt, zëvendës ministra, ata kanë kry një punë, kanë kry punë të rëndësishëm, në me thonë për zëvendës ministrat ka qenë viti dasma, shepse kanë marë fjesë, dhe me thonë 26 për i tyne, kanë marë fjesë në Kona Gjegje, që kanë shëshru edhe kanë bo huj, huj, kanë bo edhe për nushën, do me thonë, kanë bo procesi në Shamijës, ku që po, kanë bo huj, huj, po se s'po kanë që ka me po në fërzyre, kështu që po i qaj në fër nëjë Kona Gjegje, në fër asishnë. Ku që një 64 për i tyne, kanë marë fjesë në dasma, ku kanë një mu, si tush, zotin e dashme, shme organizu dashme, ndo me thonë, mi gjujt bombona, kur kanë prunusen, edhe kanë një koshish, kanë asistu, tek sofra, e kanë rejt tavolinën, kur është knu kongë fërmu. Ndo me thonë, njëtë këko, kur është knu kongë, ani më shërvita qita timi, se mu thojnë në më sharadini, ata e kanë rejt tavolinën. Ndo me thonë, këshu që është një proces, 17 prej tyne, ndo me thonë, kanë justifiku rogën e tyne, sepse kanë asistu në synetia. Do me thonë, ose ka një mu me majtë qashafin, ose ka një mu gjarahin, do me thonë, ka qeni proces i mirë. Kjo është saj përket isjane, saj përket qeverisë, do u kryu edhe që kjo nëmër 3-4. Do me thonë, e krejma fjallime, do me thonë, kush ka dishka me fytë, muni me fytë, urnani se të keni kogja kalavlak, gazetar, urnani, kush? Po, përshëndetës edhe kjo ministrë? Përshëndetje. Qështë një mirë, hajë një mirë, hajë një lukë. Mirë, vajmë, jo shkaj keni funda, qështë po vajmë, me halë e djerëte. Rajë. O, një mirë, në voqë. Jemi nga portali Lajmi i Bum. Qëni portal? Lajmi i Bum, zotë i kërministër. Lajmi i Bum, po, ju në gjaj, ju i keni këshu lajmet me bume. Po, bësoj që i keni po, dhe i keni për cilë. Jo, që këm pa, që jërë, po, s'ka në që. Gjatë gjithë vitit 2018 jeni kritikuar nga opozita. Në temat caktuar për vendime që keni marë, që ka mendoni ju për këtë gjë? Me thonë drejten, unë nuk menoj heqë. A nuk ka diçka që ka arsye që... Jo, nështë ata kanë arsye, po unë nuk menoj heqë.
Në vite tjetër. Përshëndetje zotëri kryeministre. Jemi nga portale me ne shumë shpejt. Qysh me ne shumë shpejt? Me ne zotëri kryeministre, se me juve jemi nga dale. Po, urna shka vizhat. Sa i përket liberalizimit të vizave zotëri kryeministre? Po, shka vizhat. Kur do të jetë liberalizimi vizave për ne? Nuk e di, që shka vëdok në unë ambasadë, vetë i ambasadët, mos vetë. A kishe diçka? Sa i përket procesit të liberalizimit të vizave, ka ngecur, është bllokuar nga... Gada, ti puna për fartalin tënë shumë shpejt, po mu bëma fytjen ka dalë, bëma fytjen ka dalë. Kur do kemi vizë, zëtër kryeministër? E kom vizën unë, ti a ki vizë? Jo, zëtër kryeministër, për këtë ashtu një për të... Ani, qëtu i dikujnë, ale ta qënë garancionin edhe atër e mërë vizë, do me thonë, së fëdish ka me të. A ki dishka ti? Jo, gjithë. A ki dishka? Zëtër kryeministër? Po, urna. E pata edhe një pyetje. Po, jemi përsëri nga portali me ne shumë shpejt. Të mora vesh, e shkine vë me thonë që si po janë një shpejt, po e di se cilin portal jeri. Shiko, që i fërket edhe viza, do me thonë, po t'i heki. Që ta sharojme këtë frë, në takimin që kom faq me komisionerin Han, do me thonë, komisionerin Han, halin mos e më shtela, me komisionerin Han, unë i kom të regu që ata e kanë bloku një frashes, po nuk mendoj që kjo është një pyetje për mu, sepse... E ka dhe një pyetje, zëtër kërëmini. Ti mos pëtë kur gjo, ka lo dikosh tjetër. A ka dikosh nëjë pyetje? Urna. A ka dikosh nëjë pyetje? Kështë e dikosh nëjë pyetje? Zëtër kërëmini, sir? Ti mos shvalë që tonë dzerë në jashtë edhe mos e leni ma asë një herë me hi. Do me thonë, që se nuk ka pyetje, edhe pse kjo ka, po si jem ka elojnë me folë. Jo të... Me shumë shvete, po. Po me juve shumë shvete ka dale ku dushe ti nuk hinë ma këtu në intervjis. Ju përshëndesim, e myllim intervjisen shumë shpejt, edhe ju përshëndesim kredve, duke uru që edhe vitin 2019 do jem kryeministër prapë, unë prej gjithë juve që në ndjeke, ju përshëndes. Kalofshi mirë, ditën e mirë. Shnet, kalofshi të mirë. Atër prapë të ndërruar shikues, rikthehemi prapë me musafirin tonë, me Nëris Eferin, kampionin e Iliridës, kampionin e krejtë shqiptarisë. Nëri, jena këtu në palestrën ose në qendrën stërvitore të vëllezërve Seferi. Çka të kujton çdo ditë ky vend? Ky vend është vend shumë, mund ta quaj për mua vend shumë i rëndësishëm në karrierën dhe në jetën time, sepse hapet e para në boksin profesionist, më thonë, kam filluar nga ky vend këtu ku jemi, deri me sot këtu ku gjendemi prapë, më thonë, 20 e ca vjetë. Nëris, sa djerës e djerë të këtu? Sa djerës janë djerë të... Që si mokim me tu, që si mushim të cisterna me ujë. A ty valajës duhet shumë për me... Më thonë, një dy vjetë Kosove në furnizoj me ujë. Pa, pikë problemi. Në e rikëtu qatë djerës në ujë. Liqenë këshim... Por mu, sinqerisht, është, ju e dinë edhe vetë, është punë shumë, sport shumë i rëndë, shumë i... Që do shumë stërvitje, shumë punë, po kur e bon njeru me shpirë dhe me dëshirë e pasion, asë gjë nuk është vështirë. Nëri, sa arë hytë në ring, sa arë i njën këto hekra të levi, sa arë njën potin, që ka të kujtën men? Po të një varet ku, nëse flasin për në... Momentet që ngjitesh në ring para ndeshjeve është një moment vërtet që me fjalë nuk arrin ta përshkruash, një lloj, mund ta them edhe stresi, ankthi, shumë gjëra, domethënë lidhen gjitha bashkë dhe është shumë një moment i çuditshëm deri në momentin që fillon raundi i parë. Momenti që fillon raundi i parë. Bravo. Do thonë edin aty që mo, s'ki ka me hi. Aty s'ki mo, s'ka dhe kush ndimon aty, kështu që shtrëngo këpucet vetë se është një moment shumë jashtëzakonshëm. Një knajtësi, ndoshta, mund t'i themi knajtësi, sepse nuk është knajtësi, ka shumë njerës që nuk e tjuen knajtësi të futësht me rafur, po është vërten një ndjenë shumë veçantë. Po kur i dhe gjanë për shamë, në rrijem shumë kurios, adin. Më fukë mërë atje, po kur i dëgjon ata zonët për shemë të spektatorë që thotë Bjeri, ki gjak shqiptari? Është një pjesë shumë interesantë dhe shumë motivuese dhe mund të them që në momentet më të vështira që mund të kesh ndonjëherë në ring,
pikërisht gjën ato ato zëra janë që t'japin një kuraj dhe normalisht që ti automatikisht këto vetes shtrëngo mblidh gjithë forcat dhe qëndro vazhdo domethënë që nuk lejon më dorzu me fjalë pjesa shikuesve dhe tifozëve që ke është mund të themi që është një pjesë e fuqisë motivi që ke në ring. Falëm që ka është kërë. Kjo është një titull dhe EBC Mediterran është një ndër verzionet më të mëja botërore, po bëhet fjalë për pjesën mediterrane, kështu që jam shpallur, kam fituar këtë titull në Austri, në Vjenë të Austrisë, në vitin 2008, mos gaboj, 2009. A ja ki thuj një në hum, edhe dy brin, a tri brin, a një hum. So i ka kushtua ti që e ki morë që da. Besoj që do shë një pjesë hundë, se nga goditin në kokë, do më thonë, e kam hedhur. Po ka bova ki shumë, besoj. Normalisht një pjesë e kundështava edhe po. Nëri, ripi tjetër këtu? Edhe kjo VBO është një ndër verzionë më të mëja të boksit profesionist në botë. Këtë kam arritur, të më thonë, të afitoj 3 herë titullin e Europës, e kam brojtur 2 herë dhe tani është nduar të tjerëve. Po. Ja me vishë këpëmi për me më ndoj ata grusht atë tua, pëtëm. Unë e përshamë me plakonu nga ty, unë e përshamë në para se me i mërrej me ty të kisha thonë që më verë, o shko të kja, shko të kja, dhe ma mirë me ta thonë në mërë. Ja se pa luft nuk ishë pa, nuk që janë, do më thonë, pa luft nuk besu edhe... Do më thonë ishtosh me mërrej? Jo, po nuk besu edhe ti që e kështë dhonë pa luft, sepse... A thu? Po në gjithë është aty, do më thonë, pjesat bënë. Sa të njerë si ka që kjo? Kështë një me tonë, nuk ka shumë, do më thonë, shumë tonë, kështu që do të shumë punë. Po GBU, World... Kjo është World Boxing Champion, më thonë, kam fituar, kjo është titulli parë që kam fituar Global Boxing Union në vitin 2007, mos ka bëj. Është një ndër verzionet modest, jo shumë, ndër... Më ndaj, po ka qënë titulli parë imi që kam fituar dhe normalisht që këta ato një pjesë e motivit dhe synimive që të shtynë me punu përmes parë dhe normalisht që kam arritur pas atjeme dhe kampion e Europës në verzion me të math. Bo. Nëri ki bu, këtë karriera e jute është në Zvicër. Më thëmë, këtë karriera e jute është në Evropë. Dhe ka qenë e fështirë duhe di që i Albana. Sa ka qenë e fështirë? Edhe ku shenë njerë që kështë doshtë përmes ti emisioni mi falenderu. Dhe më thonë, ata njerës që me të vërtit ty të kanë dimu me zemrë dhe me shpirë që ti të arrisësh sot ku njëpë. Ti jem shumë i sinqert, jo vështirë, po te për vështirë ka tjenë, sepse normalisht në fillim të karierës kanë munguar në beshtetja, kur dhe nuk njofi njerëzi, normalisht që është varë gjithë shka nga forcat dhe financat e tua me i fjallë, më themi, dhe më thonë se përë një sport shumë i kushtushëm, po fatë mërësishë unë kam gjithu në bështetje në familjen time, si do mos të prindim dhe ajo është që gjithë që nga fillimi dhe deri me sot që më ka qëndruar nga mbrapën dhe ka bërë gjithë shkapë për mua. Më thonë, ka qënë një pjesë e motivit tim, sepse si që ceka sot, unë kam marrë me një moshë të madhe në Zvicër, moshën 7.000 veqare, ka qenë shumë e vështirë për mu. Dhe e ka qenë, dhe më thënë, motivi që më kam frimzu, më motivu, dhe jam këtu ku jam sot, balë punës time, pasionit dëshirës për këtë sport burërorë që kam. Nëri, diçka shumë njërzore me të thonë, dhe diçka që mund ka rëmë të akumë me ty. Je prej aty në kampionëve që nuk i shohin vetëm televizion, nuk i shohin vetëm ringet dhe boksit, po i shohin gjithmonë aty ku kërkohet të drejta shqiptarëve. Qoftë në Evropë, qoftë në Liri, qoftë ku dhe qoftë. Unë për vete me ty kam pasë rastin dy herë takuan në për protesta, dy herë të ngritim zonën bashkë për qështjen shqiptare. Nëri, si ka mundësi që asë njerë nuk ndalove me e dorët vendin ta. Si ka mundësi që asë njerë nuk të e një kampion dhe e galë që
ndodhë me njerëzit e mi. Plesmi këtu të them sinqerisht, gjatë gjithë periudhës, gjatë gjithë karrierës time, mund të flas nga vitet 98-99, periudhën e luftës, në atë kohë isha shpesher në Hamburg të Gjermanisë dhe vetëm shpirtim e di, do më thonë se zi kam përjetuar luftën e Kosovës, pasaj luftën në Iliri, pasaj, si që të seke ti jemi të akur shpesh edhe në për protesta, nuk kam hezituar kur, do më thonë, që të mos jenë pjesë e ngritjes zërit të drejtave tonë, pa marë parasysh ku ka qenë, do më thonë, Kosovë, po dhe si mos edhe të neve në Maqedoni. Asë njerës kam pritur me, do më thonë, që të me ofroj dikur gjithka për të bërë diçka, do më thonë, gjithka kam bërë nga dëshira, nga pasioni, nga frymëzimi patriotik që kam ndaj atë dheut dhe unë jam ky që jam. S'kam dalë kur nga vetvetja ime, kam qenë që nga femiria, jam frymëzuar me këto anën patriotike dhe falë Zotit, falëndroj Zotin që edhe sot e sot jam ky që jam. Kur s'kam dalë nga vetvetja, kam mbështetur, kam ngritur zërin, ku është, ku ka dash vendi dhe nevoja dhe jam prapë ai që do të ngre zërin ku ta doj vendi, sa i përket anës kombëtare. Në të gjithë trojet shqiptarë. Në ri me emocionova pak me këtë pjesë dhe me emocionoj edhe fakti që sa po futa këtu. Dhe thë një rasisht në zora edhe këto dy bokse që për mëjë personal, por edhe për shikusin besoj ka një vlerë shumë veçantë. Në ri, për ne i kemi arsëm të këti, sepse e dim që ki vlera ju vëzëm si sportist, ju vëzëm si boksier, po ki vlera shumë mëdha shqiptare që je frimzim. Më beso për mu, je frimzim, beso edhe për shikusit. Du, para se ta mbyll dhe me të tregu pak nga kush i ke dhuratë. Unë këtë i kom nga një miku imi, Meti Rudaj, ka një kompani të vetën edhaj. Vjen edhaj e këshu ndërkohë së tërvitet të neve, dhe aja din mentalitetin dhe shpirtin tim patriotik dhe mi ka bërë dhuratë këto dhe i ruaj, do më thonë, si sytë e balë, sepse ka një simbol shumë të shenjtë aty, kështu që është një vlerë që vërtet për mu është gjithë shka, do më thonë, dhe kjo gjë është diçka që do të lërësua sot e sa tjetë, sa të egzistoj kjo botë, sepse falë këtyre tri shkronjave të artat, ushtërisë qëllimtare të Kosovës, jemi sot të ku jemi. Vërtet e kemi paguar shumë me gjak e sakrificë, po prapë si që thash, këj gjak nuk ka shkuar bosh dhe sot jemi këtu ku jemi. Kemi dy shtetet pavarura, me shpresoj që së shpejt dhe të kemi një Kosovë me një ushtëri të fuqishme, dhe kjo është për mu ajo që ëndra ime që është realizuar, sepse unë si që thash nga femiria kam qenë i frymëzuar për një Kosovë të pavarur dhe fatmirësisht i falenderoj edhe Zotit që jam njëri me fat që kam arritur të përjetoj edhe pavarësinë e Kosovës, qlirimin e trojeve shqiptare Kosovës, po edhe një pjesë, edhe në pjesën e Iliridës, kështu që mbi gjitha lavdi gjithë dëshmorëve të UÇK, sepse falë atyre burrave jemi sot të ku jemi. Në i më emocionuar me të ndrejtë më shumë me të fjallë, edhe unë, po edhe regjizori këti projektit që realizuar, kemi një lidhe shumë të madhe me këtu, dhe ta ne i nëzorem këtu, në para. Unë duke të ru një karierë në gjatë, duke të ru shëndet në familjen të anë, duke të falen një ru për gjithë të moment që ti nga ke dhonë, ku ke ngritë në ringë, në gjithë të dhjërës tonën që ti ke dhonë për këtë vendë dhe që na thuj me krenari që jemi shqiptarë ose jemi Albana, une nuk më mbetë dhe gjithë tjere dhe se të falenderoj që pranove t'i ish pjese e misionit, të falenderoj që i e motiv për shumë njerëz edhe të falenderoj që ke këtë dashurinë zemër dhe që njerëzit besoj që shpesherë kanë papo edhe gjithë t'i e misioni e kuptun edhe të shuajmë se kush është njerëz e feri. Unë të falenderoj dhe t'jam një njës që ti në i dhe këto emocione, në të reguve këtë ndjesit tonën për dashurin që ki ndaj venit, edhe ndaj sportit, edhe ndaj
vendit që të vjen. Krashnik, ju falenderoj edhe unë juve përzemërsisht, sepse edhe juve keni bërë një rrugë shumë të gjatë për të më vizituar këtu mua në Burgdorf. Ju jam shumë mirënjohës, ty dhe stafit tuaj. Vërtet bëni një punë të mrekullueshëm dhe unë do të shabër një apel kështu shkurt për të gjithë gjeneratat e reja që jetojnë jashtë trojeve shqiptare, që të mos turpron kur, do më thonë, me vlerën dhe për ardhen e tyre, po të me krenari dhe me shumë mburje të tërgojnë vetë vetën, të thorë qdo kuj që balafatjot, të thorë, unë jam shqiptar, sepse shqiptarën nuk jenë popull për të turpruar, po jemi popull vërte që ndjemi krenar. Jemi shpetimtar të Europës dhe prandaj nuk kemi t'jon kur sëndimtar, dhe pëse neve të me në ardhë turpë, pëse me turpuar kush jemi neve. Ne duhet me krenari më të lartë të aqëm zërin dhe t'i tërgojmë gjdo kuj në botë që kush jenë shqiptarët. Jemi një popull bujarë, popull që kur se kemi lakmorë të huajin, dhe prandaj duhet ne të tërgojmë vetë vetën, t'i qëndrojmë këto që jemi. Unë jam një pjesë atyre që s'kam dalë kur nga vetja, nuk kam lakmorë kur anën materiale, po anën burërore dhe dignitetin tim komtar. Mëri, në di që të them ti edhe përse fajnë njerit. Ju falenderoj juve, Krishni. Në atësi që e ishë. Dhe unë, tani nuk mbetet gjë tjetër një shenjë falenderimi, unë të doreza, sepse e gjallë herojën do t'i dorej ti. Krishni, kjo në gjë që familja jote e meriton. Fajnë njerit, Mëri. Përgjë shumë. Ju e shikus, ju e ju gjithë shqiptarë ku dhe që në ndjekin. Ju që e ndjek një emisionin i Bin Albana. Të moment, fajmëndirit për këtë emocion, sa e shumë të kujtoj gjithë ata të rëmë. Gjithë ata njerë që sakrifikun që na përjemi me krenari jemi shqiptarë. Me një emocion shumë të madhë që më të rove, nëri, fajmëndirit sepse vend dhe kumë për mua dhe për shumë njëpës. Shkijemi javën tjetër në misionit në Bin Albana. Shkijemi në javën tjetër një tjetër personaj, një derë tjetër dhe një shqiptar tjetër. Derë të njërë përshë. Në rejtë.